Çështja vulës edhe mund kot nuk e bëra që është po tutje. Po prandaj thash që lexova gjuhën e trupit. Realisht është kemi të bëjmë sepse duket që ka është çështje e cila është ndonjëherë edhe për te aspektit ligjor, është dhe moral, edhe shumë aspekte tjera që lidhen edhe me figurat cilat përfaqëse. Dhe unë jam kotë thash këtë gjë që realisht Berisha mendoj që e ka këtë problematik. Dhe PD-ja e ka këtë problematik. Fakti që është Berisha që është aty ku është, pavarësisht se është ndritare apo është në parlament, është jashtë apo jo, mendoj që është një kazus nga i cili mund të varen dhe shumë influenca të tjera. Influenca të cilat realisht o e kanë zgjatur, por që ka ardhur koha që të kërkojnë zgjidhje. Jo më kotë shikoj një lloj turisnie, turisnie e cila bëhet si në fushën politike, si në lëvizjet parlamentare, ku duket si kur ka një marveshje, po ka tërheqje, del pa tjetër në loj çuditërisht para një ave, doli në sken, dhe një mundësie e argitës të për të bërë ajo kryetare, për qenë ajo kryetare, janë shumë lëvizjet tila që po hidhen, në mënyrë tillë për të trisnuar më tepër, për edhe trisnimi ka të bëjë pikërisht me faktin tjetër, do më thënë që jo vetëm thjesht me trashëgimin politike, por edhe me aspektin e një lloj trashëgimie që realisht mund të sjellë një zgjidhje e cila është në dëshirë të Berishës, në funksion të PD-s. Dhe në interes të Ramës. Apo, shiko, Rama është lojtar për pjesën e vetë. Tani, po na flet me gjuhën e Ezopit. Na thuj më troç këtë historisë, që si e mendon? Do më qarë po ndodhë në këtë rast? Unë mendoj që po, ndërko po diskutohet fati politik i Berishës. Do të vjoj të jetë ende në kurjet në dësë. Fati politik i Berishës dhe influencoj vendimin në gjykatë sotit. Mendoj se po. Do në është apo së është Berisha, do në vulla shkon automatikisht këtej në qovë se ikën Berisha. Unë në kam shpreu këtë gjithë. Ka lëvizjet, cilat e realisht, po bëjnë... Alban, të... Dhe shumë veda ka për të ka për... Kjo është një temë, përgatit. Kjo është... Do marrin vullën, po do në bazin Berishën. Kjo është... Më më akë shumë duket. Si e kupton humbjen e Berishës? Do të djabë do reshen më të iki fare, do më të shliroj partinë.